웃음을 더해도 가재채는 안던 집안절한 바스킷벌 구리에 훈다 따뜻긴 지스키벌에 푸뜨힘 뒤뜻 구리에 려들 숨을 속해 미눅 보인수 Është vetëm 23 vjeqare dhe Kaltrina Zhushi është diagnostifikuar me një nga sëmundjet tepër të rralla. Shpëtimi i saj vetëm është shërimi i jashtë vendit. Operacioni është shumë i kushtueshëm. Kurse voglusha 1 vjeqare, Hata Lahi nga fshati Ljubavec i Skënderajit ka nevojë për një tretman kirurgjikal jashtë vendit për shkak të një problemi që i është shfaqur qysh në lindje. Kjo patologji që i ka përfshirë pjesën e barkut dhe shpinës, i kërkon një kosto të madhe mjetesh për t'u shëruar. Familja Lahi, për shkak të kushteve jo të mira financiare, kërkon ndihmë nga të tjerët, kurse qeveria e Kosovës, edhe për këtë rast, si në shumë raste të tjera, po hesht. Rastet sikur i Kaltrinës dhe i Hatës janë vetëm dy nga shumë të tjerë që po kërkon lëmosh për të shëruar. E në këtë situatë, ku shumë familje presin ndihmë nga shteti, kryeministri Ramush Haradinaj ka vendosur të ndihmoj Francën, një ndër superfuqit më të mëdha ekonomike në Evropë. Ka shumë kështë që kem pa katedralin Notre Dame në zjarë, është një humbje e vlerave për kontinentin tonë. Ma djene një paracitje tjetër, Haradina i thasë se këtë gjesti Kosovës ndaj Francës është human. Jo edhe një nështë e caktu me edhe Franca në i shëran njështë, ose kine parashysh se po thujnë Franca është e pasur na, po sot në Francë strehohen 10.000 qytetarë të venit tonë, edhe të Prishtinës. Në ndërko, objektet me vlerë të Kosovës, thuaj se janë të haruara. Jam bërë 19 vjetë që kur është djekur palati i rinis në Prishtinë dhe deri tash asë intervenim nuk është bërë në të. Kurse një objekt tjetër me vlerë historike është edhe kula jasharajve në Prekaz, e cila rrezikon të shembet. Mirëmbrëma patriota, mirëmbrëma patriotesha. Kam janë izve patriota, s'ka me thonë. Pas ka marrë kryeministri, pas ka marrë shumë seriosisht, pra më kryeministri, kur i thash, është do të me marrë hapa, dush me marrë masa, me ndimu poplit francez në këto momente të fështira, edhe ashtu e kilë shudorë me ka 500.000 shëbili, do të mja zhviti 500.000 shëbili, dizhysh. Kryeministri e pas ka marrë shumë seriosisht, kjo visë sot e pas ka marrë vendime, na pram në pjesën e ironis, kryeministr, ironi është, pjesa par është satir, ironi, më së merë seriosisht, unë visë që këmë propozu në aspektin ironik, zbesova që e merë, qka seriosisht, për në masivis ke njësë me marrë shumë seriosisht, i kom një me të adhona një mesaj tjetër kryeministr, i pe njerës të smutin këtë venë, që balafasohen me smundje që për këtë shekull, në ashtë ta për venet e tjera doken, që nuk jenë të rëzikshme, nuk jenë ku me ditë sa e sfarë smundje, po venë jonë që në mëtë vjetë, përves me nëzit pej, me hek pej, në aspektin e me shëndëtësis nuk ka avancu, ka me të që aty. E po me dhe njëftimin para një avdite, kur në anat shkojmë i lindë, kërkesa e parë bleni dorëzat edhe pejt me veti. E Franca në këto momente nuk përdi si ka shumë nevoj për neve, kryeministër. Poplit të na ka nevoj, kryeministër, po balafasohet për zëdit me vdekin, po balafasohet për zëdit njerës për vdesin këtë ven, për shkak një infekcionin në veshkë, se qashtja transplantit halatë të na nuk bëhet. Kryeministër të na njerës desin dhe për infekcionit synit,
Kryeministër të na ka ndodhë njerëz me dekë edhe prej sinuzve. Kryeministër me hi në spital është sikur me hi në deponi për logut. Kryeministër të na lo më ngën sigurimi shëndetësor. Kryeministër, kjo shosni nuk ka nevoj për lëmosh, se Zotë ja ka falë të natë mirat, ja ka dhonë atyrën, ja ka dhonë burimet, ja ka dhonë zetë, ja ka dhonë të tonat, po kësë përdurime i ka pru deri këtë punë. Kërmistëna nuk jena fukare, nuk jena nevoj për lëmosh, tjetër zjoas që ju në e këni këthy shpinën, edhe po du të më këthy më salderizu prap të njani tjetërit, mi ndimu si kësaj vajzës dvogel atje. Kërmistër për zdo ditë, zdo ditë, spedi në Facebook-un e manë vetë, ata manë si ju ta shtu këni evolu, këni jetë për para, i paguni ka 4-5 njerëz mi amajtë në rritë sociale, mi shu statusa, mi dhonë qëndrime politike, mi usit në fotografi, besa po thojnë problemi dhe lajka. Vesh nëse jena erë në Facebook, mërëna javës minimum i ki 4 lajme ku kërkohet në dim për shërim jashtë venit, e qeveria ishtë në vesh në lesh. Ju e di si nuk i keni problem për kolekti ju politikan, mërëna nëse 4 orë mi dha ka 200-300 euro për shërim jashtë venit. Kryeministër, që ka ma shumë këj fëmija, që ka ma pak fëmijët e këti venit, që nuk meritojnë dim nga qeveria për shërim, që ka ma pak se këta eksponent politik. Kanë ma pak ta, kanë ma pak se, s'kanë pare. Perspektiva ju ka vjevë, prind të tyrën janë papun, nuk janë barabartë, mas një familjarë t'juin, jo vetëm t'juin, kretë elitës politike. Më sumerë seriosisht, kur të propozova dje për punën e Francës, mi dhonë dima. Merë në seriosisht shtetin e juj, këthe në kredibilitetin, dignitetin e këti miletit, cëllët ja këni marë, jo vesho, kretë kjo elitë politike, tashë në 90 vjetë. Po ndohë këtë kemi lidhën tonë telefonike drejt për drejt. Kryeministrin, për para se me shkojmë dhe me kryeministrin, shkojmë edhe njerë, në ashtashtu nga po kryeministri, shkojmë edhe njerë me story. Është vetëm 23 vjeqare dhe Kaltrina Zhushi është diagnostifikuar me njën nga sëmundjet të tepër të ralla. Shpëtimi saj vetëm është shërimi jashtë vendit, e operacioni është shumë i kushtueshëm. Kurse voglusha një vjeqare, Hata Lahi nga fshati Ljubavec i Skenderajt ka nevoj për një tretman kirurgjikal jashtë vendit për shkak të një problemi që i është shfaqur qysh në lindje. Kjo patologji që i ka përfshirë pjesën e barkut dhe shpinës, i kërkën një kosto të madhe mjetesh për të shëruar. Familja Lahi për shkak të kushteve jo të mira financiare kërkën ndim nga të tjerët, kurse qeveria e Kosovës edhe për këtë rast si në shumë rastet të tjera po hesht. Rastet si kur i Kaltrinës dhe i Hatës janë vetëm dy nga shumë të tjerë që përkërkën lëmosh për të shëruar. E në këtë situatë ku shumë familje presin ndim nga shteti, Kryeministri Ramush Haradinaj ka vendosur të ndimoj Francën, një ndër superfuqit më të mëdha ekonomike në Evropë. Ka arë shumë kesë që kem pa katedralin në të damë në zjarë, është një humbje e vlerave për kontinentin tonë. Ma djene një paracitje tjetër, Haradina i tha se këtë gjesti Kosovës ndaj Francës është human. Jo e dini në rastet saktu me edhe Franca na i shëran njërst, ose kine parashysh se po thujnë Franca është e pasur na, po sot në Francë strehohen 10.000 qytetarë të venit tonë, edhe të Prishtinës. Në ndërko, objektet me vlerë të Kosovës thuaj se janë të haruara. Jam bërë 19 vjetë që kur është djekur palati i rinis në Prishtinë dhe deritash asë intervenim nuk është bërë në të. Kurse një objekt tjetër me vlerë historike është edhe kula jasharajve në Prekaz e cila rrezikon të shembet. S'kom që ashtëj, kryeministër, nëse më ke marë seriosisht dje për propozimin, mërëm për seriosisht dhe për mesajnë në fundis të ashë. Por e zhje, kemi lidhën drejt për drejt të kryeministër, hajde. Të këshalut pak, kemi një muzikë se pësuela ndima në Francë. Pësuela ndima në Francë, në këti këna si të punët perfekt. Hajtë. Zonja në zotri, në lidhjen ton të drejt për drejt, e kemi kryeministrin, Ardashsin, Gjezerin, dashamin e arkitekturës, humanistin e madhë, Zotin Ramush Haradinaj. Kryeministër. Falenderoj,
falendash. A u tërqetha, kimet përpjet. Jo me storin, me gjendje me rranë shëndetësore ekonomike në këtë ven, e me gjithë këtë gjendje, më tërqethe me gjithë këtë gjendje të rranë, po gjeni vullnet, me që ndima në Francë. Qërës me kryeministër? Ku jetë tërnu e kryeministër? Qërës që tim ke qitë para aktit krym. Kusht ka qitë para aktit krym? Ti Fërvesh, ja, ti ideja jote e farë i farë i konë që kemë propozu, unë e mora vendim në qitë e para ambasadat. Unë e tronë kemë propozu në ironi, për shkak të ironi se ke lëshu dorën ka 500.000 të skëndërbër. Shfar ironi, po në shushë të ironi e jo kulturës botërore. Përveç ideja u kone jotja, ndashtu i rëni... Në aspekt ironisë, po përse më ke mgu, po përse s'po më gënë. Po me mgu mu me thonë jep të resi, burë se jetu i su poshtë venin, a më gënë, përse s'po dhe me lop të resi. Ja, ja, ka dalë më shumë. Me thonë në jep të resi, së qeveri pa vizion, pa alternativ, pa kurzvesi, në akënë shumë buzë të gërminës, përse s'po dhe me, përse s'po dhe që është më rënë e fajnë, kërëmisër? A propozove dje? Propozove në ironi. Edhe unë e mora vendimin. Po në ironi, të thashtë, që je parë për Francë, kërëmisër? Zhivë në qa ironia? Këmë shëgarë, këmë gucë, këmë zhujtë kunëzja. Përveshë në shëdi. Këmë zhujtë kunëzja, thashtë, që dhe me kjepi edhe për Francës, se ka 500.000 pjepni, këmë shukë. Falimentim, kryeministër. Qërë, tash, zoti, kur t'ka falë, ta ka shaktu dhe peshkafit ki më shumë, peshkafit ki me deke, dojnë vilen valë, në ashkrum për që se shojmë, kush dhe që shmuat. Po dhe kryeministër, për nuk meni njej, kur po shmuat dikush për i politikës, për i dojnë ka 200-300.000 euro, e pejtë, si ka e bërë, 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 e Po dhe katedrali au kallë pitë zotit breda, e pitë zotit u kallë, na s'kena buk me hangër, ku mu që buk pa hangër iPhone-in X, edhe në zhruvirin për barë shpisë. Ka pashë dishka probleme elektrike, në zhëtë din që ka ndodhë. Kryeministër, serësish për thamë, pashë zotin, kur të këshillaj? Për shka? Me që pare, me do pare, me ndëmu, me që... Ti e këdo një din. Po në ironit, këmë thonë, dje, këmë gujtë, këmë zhujtë kunëgja. Qa është ironia? Me gjujtë kunëzat, këmë gjujtë kunëzat, këmë shëgarë pak, adim, kështu me bishta. Okej, unë e këmë dërguse me të vërtetë o gjendje alarmante, edhe e këmë fatë rëndësishme me një mu se e më rritanë. Pani be kërëmistër, sa i një man këtyne Francës, një maj edhe këtyne fëmiva, pishe, po bala fason, është primitive, dhe modern, Kosovë djesë njerës për sinuzve, në Kosovë djesë njerës për infekcionit vezhve, kërëmistër. Jo, sërë zotë i ndimovët, kapë në dresë në spitalin. Sa jep një parë për vitin e Skënderbeut, 500.000 euro, 500.000 euro për pavarësin, tash 500.000 euro për fjallin e lirë, 500.000 euro për ditën e Evropës. Qka na hynë puneve këto? Shtetë i pavarën nga shpalë, i këna kry këto punë, ma mirë këto 3-4 milion euro, mi shti në spitalin, kërëministër, ose s'po kemë spitalin tona, mi ndaj, mi marë, mi shnoshë, qëtëtarë të këti venë, për cilë ka nevoj, për 5.000 Që shetja, që shfokalana? Mirë jo mëne, te për jo mirë ku përnojmë. Fërvesh e kini privilegjin më rrënë këtë venë. Je privilegjin. Po. Që është mëre, mëse për në me nuk është mirë kërëministër. Kështë shë mirë? Së është mirë vendimis që ke marë. Aha, jo fërvesh shumë në regullë. Po tu kone i paqarëshi proceduriale. O kërëministër? Po. Shumë rrënë, qa po lypë një, adin që dalim që shara ko burë. Përshka. Ati që dojmë që sharak. Jo, përvesh. Ati që shqibjen kjo. Po. Do me thonë, qotë Zvicra, ambasadori Zvicrës, në ashtin ujnë mrena, në halo ujnë mrena nuk jena në katune ujtë pjesë, qomë, na dojna me do pare, hajte për këtë tjera. Ujnë me pi nuk jena për kriministër. Halo, mësë mështimi ima fel me flisgojnë. Ma me burë. Përvesh nuk feru një ujnë. Nuk kam në nështek që vim. O, ceva nuk ka. Ujnë sjenth nuk ka, kriministër. Se ujnë ka. Po dhe ujnë që nëjë ka falë, zoti pëdoni me nabot termoelektrona. Edhe ato pëdoni, po. A, ju preku, a sharë rangorë së a jërën pej? Përvesh, jërën ato dëvishme mi vane. I bëjë a felio dhe fesh me pranu se o mirë. Kriministër. Po, i dretë centralit jënë të e për të mira. Sa pëdoni mi dani, sër kismet? Sa pëdoni që? Përvesh, ka 500 mishë, vëshoj gjësysh. Gjësysh? Ani, kërëministër, ani. Vëshoj është, me thonë, vlera ma mire, mund shme asha meshë. Bini, me mgu mu, për ta ani propozim. Po. Franca nuk ka nevoj për pare. Përshka? Mi u që maska,
mi shumë si kimikat pavarësis, ka 6 euro, 8 euro, sta kimikat që i keni ble. Ose dhe dorëza, mi shumë se dorëza. Na e shajnë pajnës, bleni këtu, apni të ndiri këtu. Ta një që shtina në kamiona dhe i suena në Francë. Fërvesh edhe kjo ide. Se tut nga, sikur Mercedesis... Kër ta marrë në e shërvendimin, më suj shatirë. Kërë minister, sikur Mercedesis ju nuk ishet vetura qeveris, po tut nga si Frances nuk i marrin pare tona, se din si na halon nuk kena buk me angër, halon nuk kena ujt pjes mrena. E po çon na nuk ju ka. Halo nuk kena kanalizimi këtu. Ashtu kallëzojm për këto çaste konfidenciale. Kena Franca është balla pasu. Është balla pasu na është deri tash me 100.000 kërkesa Brazil. Nuk na i marrin parë neve, mos e korritum. Sigur mos u Afrika mi ofru botës uj. Çerë na tonën do të më kryj, do të më ofru ata ndash shifranojnë, ndash mos shifranojnë. Çe shifranojnë ata ka kush i merr? Kriminisër. Po. Le parë zonën për ambesh kas. Pandirë shumë. Shneshe. Falemderit shumë. Se falem se përveshëm i dekoncentruam se e kom derdhin që shpo shkojnë në rifarin dhe kullës. Shumë falemderit. E kom bidhe dhe presidentin. Falem nërsh. Natën e mirë. Falemderit. President. Si e si ke këllu? President, i autoriteti maj lartë. Falemderit shumë. Fjallë për thojnë që i ke lidhe dhe në gjykatë kushtetuse. Këtës që i bjeni farforme, jeni farmëreti pa kuror. Që u burë ndërhyjë musilemi da parët se bom horo, për i vetë. Bom horo. Lera mushën, leda tripat avdullahotit. Aja pa e lezhine për Facebooka. Që u nali parët, për i vetë. Musë i so parët anena, se marë, për i vetë. Mosë s'kena buk me angër. Tom drejtën, unë nuk është si këshilë të mirë. Që është mërë se është si këshilë të mirë, o kërmin? Unë i përkoj vendimet qeverisë, vendimet kodër partneritetit. O, president, që është mëni përkrali këto vendime, bukë s'kena me angërë, burë dhe. Bukë, alë. Kja dhe si dhe për qështetarë të Kosovës, dimit flajnë halonë të shorë, se nuk kam pare me vlip pizoma. Ku që ka fajtë që s'mjell një grënë? S'ka grënë si keni privatizu tokat bujësore, o, president. Kërë në kërikon të kërëministë? Jo, të lutëm, ka lot pa privatizu me kushtet i keni, fondet e dona për të ministrisë bujësis, të na i marë njerës, ofërt partizë, edhe mas 14 dite i falimentojnë firmat. President, ma be president, se marri, se rëzishë më thomë, ma së bënëm hollë, burdhejt. Bilet, na jetë marria, mërëna o borri tonë, më zdojnë me keshë, se qëtë Franca nuk në pranojnë, në spitu të kom. Shka në sërësër Franca, Macroni thotë nuk pranojnë apare prej Kosovës për një popullë të barfën. E vlerësojnë a shumë. Ga të shmërinë, juj po, nuk mu i më burëzë, popullë juj për ju ikunë. E keni okupun korupcion, nepotizm, pa perspektiv nuk marëm pare për juve. Unë nuk e besoj që kjo ko mundësi me ndodhë. Po Mercedes-i që është të kera, që ka Franca ma pak? Po Macroni është djali ria, ke poshë, dizionare për i dhe. Unë e kom raporte mitësore me zotin Macron, me gjithë unë e besoj që këtë donacion do të pranojnë, kjo nere jona, është edhe të thonë drejtën palon vetën kësë një bëdi kuj mirë. O president. Po. O vetë dhëtë minisë me bo mirë, këti poblë mja këtë dignitetin, mja këtë të mirat që ja ka falë zote. Që ato bëne jo, që kjo është e mira me madhë që mundi me ne bo, ose mi marku ferat dhe mikju për kësaj për skenës, ju edhe krejt, për juve dherin fund. Bëse ku dje kua përshime dhe gjithë qysh? Edhe me mu përdo me bajgare, edhe me mu përdo një me... Jo të lutëm, të edhe që jem shumë serios, jem shumë korekt deklaratat mija, që që kuj t'i djek, t'i djek. A ju vjen marë, president, për shumë dhe marë? Qa është e jo? Mu një keshë. Qa ka gjithë në ikon në isena? A tut një pizotit, më rëburë. Pe i kuj? Pizotit. Ti i ko shimë falë kur gjithë si kemë bëshim ju tutë. President. Po? A nali me menu në erë natën. Që i keni tepru, që ju këna bo në si poblë, si qësë një. Qarë për që ju këna bo, bërë dhe. Në keni votu, në keni zxedhë, ju këna një mu. Ju këna votu. Edhe në ju këna një mu. Në keni vjedhë, në prap këna shukatë, prap ju këna votu. Në keni marë perspektiven, në prap ju këna duru dhe ju këna votu. Pse nuk keni reagu? Në keni marë andrat, në prap ju këna votu. Në keni detyru me ikë për i venit, prap ju këna votu. Në e këni marë të drejtë me vendosë për vendin tona, prap ju këna votu. Në e këni përpunën me ikë, me ikë. Për e këti venit, prap ju këna votu. Në në bre kur do një munalë, a do një munalë herë. Me qënë probleme së në nalin?
Dunamet. As po foli ma mirë. Kërër, ma mirë o ishtja e ko edhe për qënë, mesajin ma të mirë, kështë që i që dëshiroj suksese, mosu nalëni, vazhdojni, e këni përkrajën time dhe gjithë qytetarëve Kosovës. Po më thojnë për regjisë se kena lidhë dhe për drejt, kryeministri ka njëtë me ndodhe një fond për Barcelonën, apo? Për Barcelonën, okej. Falemderit. Këllëni mirë, natën e mirë, falemderit shumë. Po, kryeministër? Fidan Aulode. Që? Qatë lejmërun. E kom njëtë një farfondi me da. Po? Për Barcelonën. Edhe për Barcelonën? Po. Fërveshë është e arsyshme, ofe isha në matë mira që mune me vashin qeveri. Kryeministër, në gëmë? Po. Po thujnë që në harzu e rezervat qëtëmore. Kush? Rezervat qëtëmore, pare të rezervat. Jo, fërveshë atë dush këna, ishë në salin. Gëmë, dhe nëse në kanë harzu, po ta dhoni një propozim, asë ja ke njësë më marë seriëzisht. Po. Propozimet i mija. Vesh farin. Kur të harzu në rezervat, po. Unë e kësha bo obligative, se cili qytetari Kosovës, që do me marë pasaportin biometrik, me shku, me jek veshkën, me adhon shtetit veshkën. Ju me marë veshkën, qeveria, me shqit, me marë parët, edhe me rritë bugjetin. Qa po doke të propozim? Obligative me kanë, obligative. Ose jo, se cilit që do më rrisru në fakultet, pe jek veshkën, me dy veshka me shku nuk ka. Njërën veshkë e jek shtetit. Tak! Qërë, unë e marë shi propozim me venë, marë shi një njeri mundet me jetu me një veshkë, pëse më shumë e njënën? Po, pëse? Qa kemë nasi se dojnë adhe këto? Për vesh gavim. Apo të qenë si propozim? Mu fëm pëlqenë edhe më shëshëdit. Më shëshëdit nëse e marë vendimit. Qot një qift, jetë shtatë zonë, dojnë me zinu familin. Po. Ka e një zmi thonë. Dushmi dëpunu shtetit 1.000 euro, nëse dojnë me ta marë ndorë, grundi kush me t'lim gruja. Shfejt kjo me qitë dhe t'atim shtatë zani. Apo doket, 1.000 euro për shtim të një fëmije. Propozim? Edhe kjo t'atim për shtim natalitetit. A pajtosh? Edhe për ta. Si ide për da? Më shëshëdit kur të shesh që e ku marë vendimit. Po, pra. Do më dhonë një i pajtimit. I pajtimit qëmë, po kështu jëmë. Se cilë qytetari Republikës Kosovës? Po. Qivdes? Du të mja pagu shtetit 2.000 euro. Ham bashkësis islame, ham shtetë. Amo shtetit 2.000 euro. Se mu shu njeri pisë fjeltit me dek. Beshoj po. Mos me pagu më taksa, ku ka paj? Po, ku ta këshur shumë me venë. Mik taksave të shtetit. Ku ta këshur shumë me venë. Se 7 cm është e banorit, thëlshia, do me banë të okshë. Nërë 70 është shtetit. Na mujna me shita to, me privatizu. Ti e ka fërdor thëlshin, nërë ato që të takon, edhe du të me pagu. Do me thonë jemi dakord, po pajtosh me ide. Dejnë këtë fik, beshej po. Falemderit shumë i dashën, kërëmisër. Falemderit i dashën, Fidan. Bravo, bravo si pa më gënë, falemderit. Kemë për obligim. Po vesë dhe njerë e kom për obligim. Vendimin si këshë marë mi do parët, pra, e kom pas për ironi. Nuk e kom pas për një me. Ironi. Pas, e për, nuk e di që ashtë e, unë e kom marë vendimin. E ke marë vendimin? Po. Edhe që këthejnë afermasit, që gjithë që shkanë me shku. Rëzija, shkojmë dhe njerë me storin, edhe këthejmë e Musafi në studio. Musë e këshërë, se di që e bona baja tri erë në shova, po, është obligative me lëshu tri erë me po, pëndok, a lojnë të mija në kërkuj fali, kërnisë. Shë problem, më shanin, shkojmë. Kalo mirë. Shkojmë. Është vetëm 23 vjeqare dhe Kaltrina Zhushi është diagnostifikuar me njën nga sëmundjet të i për të ralla. Shpëtimi saj vetëm është shërimi jashtë vendit, e operacioni është shumë i kushtueshëm. Kurse voglusha një vjeqare, Hata Lahi nga fshati Ljubavec i Skenderajt, ka nevoj për një tretman kirurgjikal jashtë vendit për shkak të një problemi, që i është shfaqur qysh në lindje. Kjo patologi që i ka përfshirë pjesën e barkut dhe shpinës, i kërkën një kostët të madhe mjetesh për të shëruar. Familja Lahi, për shkak të kushteve jo të mira financiare, kërkon ndim nga të tjerët, kurse qeveria e Kosovës, edhe për këtë rast, si në shumë rastet të tjera po hesht. Rastet si kur i Kaltrinës dhe i Hatës janë vetëm dy nga shumë të tjerë që po kërkon lëmosh për të shëruar. E në këtë situatë, ku shumë familje presin ndim nga shteti, kryeministri Ramush Haradinaj ka vendosur të ndimoj Francën, një ndër superfuqit më të mëdha ekonomike në Evropë. Ka arshukes që kem pa katedralin Notre Dame në zjarë, është një humbje e vlerave për kontinentin tonë. Ma djene një paracitje tjetër, Haradina i thasë e kjo gjesti Kosovës ndaj Francës është human. Jo e dini në rrasë të caktu me edhe Franca na i shëran njërst, ose kine parashysh se po thujnë Franca është e pasur na, po sot në Francë strehohen 10.000 qytetarë të venit tonë, edhe të Prishtinës. Në ndërko, objektet me vlerë të Kosovës thuaj se janë të haruara.
Jam bërë 19 vjetë që kur është djekur palati i rinis në Prishtinë dhe deri tash asë intervenim nuk është bërë në të. Kurse një objekt tjetër me vlerë historike është edhe kulla Jasharajve në Prekaz, e cila rrezikon të shembet. Jemi këtu në studio në pjesën e dytë me Musafir në studio. Sot në studio kemi deputetin nga Arratin edhe kësë i Kmeti Bajramin. Profesoresh, mirë mrama, mirë se jeni në emision. Mirë mrama, mirë se gjitha. Për dhe nësa, penisme njerë me vendime. Si e vërsojnë një vendime në kërëministrit të ndaj parë kësë qeveri, e cila balafasohet për zdo ditë me eksot, balafasohet me zeneran ekonomike, me papunësi, me zeneran shëndetësi njerës desë dhe për infekcionit cilozve në Republikën e Kosovës. Për zdo ditë në projekte sociale shojmë tjere për solidaritet të qytetarë për me ndihmu fëmijëve që prekon me smundje, që da është në këtë shekull të janë edhe demode me vdekë, për në Kosovë, Allah pasonë edhe me vdekje, në njëtë në kosë qeveria Republikës Kosovës merë një mendim të tilë. Qka hipotetike, që shka ndodhe në kalume, në qeveria franceze nuk i pranon këto mjetë. Të ditë gjanë në rëndë, të ditë sybanorët e Kosovës, hisë më lartë se më rëndë këtë 2-3 viti, kemi kërkes enorme në shtetin francesë për azil ekonomik edhe politik. Ta shepara besoj se duhet i ndajmë si dy qështje, do me thonë solidarizimi i Kosovës si shtetë, në rastin e djekjes e katedrales, të më tha Notre Dame, dhe vendimi për me kontribu, ndoshta paka shumë duhet qijet edhe si solidarizim. Ne nuk e kemi pa, të më tha, shumën, nuk e dim se për qëfar shumën po flasim, me sa e di kjo pritet të vendoset nesër. Tani, nëse në pytje, nëse Franca ka nevoj për para tona, sigurisht që nuk ka, mirë po, ndoshta një vendimi tilë e ka një simbolikë dhe t'ju them të drejtën, unë e rezervona që me e komentu tutje. Në anën tjetër, unë e besoj që... Solidariteti tregot, në drujë përzëresh. Unë e po besoj që, pa menaj, një gjest i tilë ju keni pa, ma herët, i keni pa dhe reagimet mram, ose para dy nete në Beograd, gëzimi i tyre, sepse në kish ishte ngritur flamuri Kosovës, në katedrale e tjera e tjera, dhe më thonë gjanat e tila, besoj që gjitha, me një farforme ka ndiku që të merët një vendim i tjilë. Ndiku tash, Serbia në jemë në kadroa, Serbia sot halos të partë e Kosovës, shkojnë kërkojnë shërim Beograd, nëse nisëm të partë, tërë du të minuajnë të parë, në zhvillushën në cite avrë. Unë po besoj që tash, na nuk mundemi me harru krejt që ka bo Franca për Kosovë. Në anën tjetër, nëse dojmë e shiku racionalisht, kjo qeveri ka ku me kursy pare. Për shembull, përvlerësoni këto si mendim të drejtë ose ndara dia. Unë po e them që si simbolik nuk muj me vlerësu negativisht si simbolik, ndërkohë për shumën, edhe nëse Franca ka pas nevoj për mjetet tona, natyrisht që përgjigjja është jo. Shka qovë se Franca nuk javdo në parët? Nuk i do në parët? E Kosovës, të ditë gjemeron, në halo bala paso me problem të ujtë pishëm. Sikur ta këshim marrë ne këtë vendim, besoj që e këshim diskutu edhe me njerës të tjerë, edhe me përfaqësues që na përfaqësojnë, sigurisht me ambasadorin që është atje edhe gjithë shka tjetër, po na nuk e kemi marrë vendimin. Po mendoj që nëse Franca do i pranoj parët edhe nëse do i kthej, që ka do të bëhet nëse i kthej, kjo është përgjësi komplet e qeverisë e cila ka marrë një vendim të tilë, po unë në aspektin personal, dhe më thamë po jep këtë. Unë po besoj që na çdo ditë, 24 orë, kemi ku ku të ankohemi për shpenzimin në taksave të qytetarve. Ju e keni pa që në këtë vend, miliona eurot të taksave të qytetarve për shfrytëzohen për shkrimin e biografive personale. Tashu nuk muj me e krahasu, dhe më thonë, parat që janë da për me shkru biografin në këtë rast të presidentit Thaçi, me një gjest do të është ndoshta simbolik. Nuk muj me i barazu këtë dyja, e kene qartë. Nëse duhet me pas shëndetësi matë mirë, nëse duhet me pas vendime racionale, rrëthëndarjes e fondit shëndëtsor, natyrisht se po, është mjerim, është tërp për komplet klasën politike, që në asot sahër që hapim rjetët sociale, balafaqohemi me kërkesat e familjeve të varfura, të cilat nuk kanë asë një adresa, qofë në parlament, qofë në qeveri, për gjithë dikani i cili ka lidhje dhe më thonë direkte dhe për të nda rastet e tila. Emocionale, besomni që dy rastet që i pash në kronikën e juj, besoj që na kanë prejkë gjithë dhe, une nuk e di që një kabineti ka zhglomaz, i shpetojnë gjanat e tila, për nuk i kam pa, dhe më thonë që kanë reagu në rastet e tila. Atëra, arte dhejtë të qeverimu së darizu,
me një ikon të kulturës, po, si është katedralja, për deri sa sytetarët e saj, tash në aspektin etik edhe moral. Dhe gjani, pavarësisht dhe më thonë... Se simbolik solidariteti ka dhe ndryshë për sërështë. Jo, e kom fjallin pavarësisht asaj se saj kritikujmë në qeverin, edhe që ka mendojmë në për qeverin, duke u bazu gjithmonë në fakte, unë po besoj që një donacioni t'il shkon në emër të Kosovës, e keni parasysh, nuk shkon në emër as të Ramush Haradinajt, as në emër të këshiltarëve të tjerë. Sa është morale, sa po etik në këtë solidaritetin, në ndim financiare, një shtet i cili shtetarët e saj vdesin këtë ven pre infekcionit të sinusve, në vitin 2019. Sa mund të bëkon solidaritet për deri sa e pamë dhe pardin rritë të sociali kërkesin në gjinokologi, gratë që vinë me linë, mi blejtë dorëzat edhe pejtë me veti. Për sfarë solidariteti, për flasë për sërish. Unë po besoj që këto gjana duhet me, sepse këtu sigurisht që mund të flitet për 50.000 ose 100.000 euro, nuk flitet për ma shumë. Unë po besoj që kur shohim gjendjen në shëndetësi, kur shohim gjendjen në arsim dhe situata tjera, na dohet shohim nivelin e korupcionit. Në këtë vend po bëhet korupcion. Na kemi pa dhe më thanë që gjdo dit shtohet numri zyrtarve dhe i familjarve brenda institucioneve publike, vetëm të vende pune që janë kryu gjatë kësaj periudhe janë pikërisht ato në bazë të nepotizmit. Na kemi pa duke fol tash për një autostrad tjetër, autostradën e Dugagjinit, dhe qytetarët, natyrisht që Ministria e Infrastrukturës ka shku dhe ka diskutu në për zonat ndryshme. Dhe na e dim që nëse diku i bën ofertën, a don me ti asfaltu rrugë, normalisht që përgjigja është po. Mirë, po pyetja të qytetarët duhet të parashtrohet ndryshe. Duhet ju themi që a dëshironi shëndetësi dhe arsim kualitativ në dekadën e ardhme, apo dëshironi që livadat e gjelbra të shëndrojmë në asfalt. Dhe më thonë, këtu është ajo, niveli i korupcionit, nuk po, une personalisht, pra po e them, nuk e besoj, letë mbetet të shohim edhe qysh por rjedhe dhe vendimi për nesër, sa do të ndohet shumë a e tjera, mirë por nuk po e besoj që një vendimi t'il duhet me marrë një vëmendje ka qëtë madhe, për shkak se mbesoni që ndoshta brenda javës shpenzohen darka, dreka, karbonaj... A dje totali, sa shpenzohen për këto iniciativat, së tash ma e dim si këministri më bazë një lizit, ka marrë me ndim pa pas pajtë u shmeri të organeve tjera sjeveritare, ka të drejtë me ndonë një shqif, një numër, një shumë të caktuar të mjetëve, pa pas nevoj me kalu në mërë amledhës të sjeverisë. Nëse une nuk jam gabim për i sjeverisë e kalume, une e di që edhe të kryetari i parlamentit, edhe të kryeministri, kryetari i qeverisë, eksiston një shumë të caktume, edhe nëse gjanat nuk ka ndryshu, e une di që nuk ka ndryshu, sepse s'ka ndryshu ligjet, janë 30.000 euro, të cilat kryeministri ose kryetari i parlamentit i ndonë... Ta po premtoj ma shumë, po am shifrën së sa e premtoj Zoti Veseli në qovë carin në kvalifiku Kosova. Këto janë mjetët të cilat, dhe më thonë, i kanë subvencione dhe mund t'i ndajnë ata pa pas aprovimin as kujtë. Derin 30.000 euro. 30.000 euro i ka kryetari i parlamentit, 30.000 euro i ka kryeministri, këto janë mjetët të cilët ata me vendimin e vetë personal mund t'i apin për subvencione. Mjetët të tjera duhet të merën nga rezerva shtetërore dhe si të tila duhet të votohen gjithmonë nga kabineti qeveritarë. So, kush të tëla shgjendja me mjetët rezervat shtetënore, se kemi pas alarme që janë prag të tarzgjimit kretjën e mjetëve? Po, dhe me thonë, ta shti varët sa dhe kanë qenë të ndara fillimisht, po e dim që në fillim të këti viti, shumë atë mdhaja nda qoftë për shënim për vjetoreve, qoftë për gjanat e tjera, dhe gjithashtu, ajo që ka shpenzu edhe në vitin 2018, ka qenë shumë mjaft e madhe. Do të thotë ka qenë tepër e madhe. Për çka përdorin rezervat shtetërore për sërish? A guxojmë përdor rezervat shtetërore për 500 vjetorin e Skënderbeut, për vjetorin e NATO-s, 500.000, për ato 500.000, për ato 200.000, 300.000. Rezerva shtetërore, si e tillë, është për të qenë aty, si zonë bugjetor, për ndodhite pa parashikume. Që i bjenë? Nuk mund të... Tragedit natyrore? Nuk i bjenë tragedit natyrore, për shambu ndonje embargo nga ndonje shtet tjetër, që mund dëshme pas, edhe të shtrajtohet një malë, për cilis shti varësht, ta zemë për shambu një kolaps energetik, ose në trigun e karburanteve, katastrofat, epidemit e gjanat e tjera, gjanat të cilat nuk mundesh, dhe më thonë, janë shpenzimet e pa parashikushme, gjanat e cilat nuk mundesh me i parashiku. Për vjetori pavarësis është në gjarët që parashikohet, dhe më thonë që 10 vitet a i festohet me
do thot me 17 shkurt, edhe na e dim, 500 vjetori i përvjetori, do më thamë, përvjetori i Skënderbeut është ditë shumë më përpara. Edhe ai ka qenë dashë të jetë zonë buxhetor, sepse kur është në buxhet, e keni parasysh, për diçka të tillë voton edhe parlamenti. Koalicioni i cili mbron këto rezerva shtetënore pikë këtyre kësë përdorimeve, që këto për rrimë më përdoren në rast të embargom, në rast të një tragjedie natyrore. Ligji në fakt po shkelet, a keni parasysh, sepse tash ligji nuk e specifikon në mënyrë eksakte se cilat janë ngjarjet me të cilat mbulohen, por natyrisht që nuk mundesh të ndodh kur harxhon rezervat shtetënore. Për shpenzime, nuk e di, këta vitin e kaluar nuk kanë pas fare për shembull rishikim të buxhetit. Edhe ka qenë e çuditshme, domethënë që qysh në emër të shpenzimeve të paparashikueshme janë shpenzuar dikon 8-9 milionë euro, nëse nuk gaboj. Me gjas qysh në fillim janë bë gati për këtë, për ndarjet e mjeteve ad hoc edhe rezerva si e tillë ka qenë kaq e madhe. Zakonisht, kur bëhen rishikime buxhetore, kjo rezervë mandej në gjysmën e vitit edhe mund të rritet. Po ka gjasa shumë që vitin e kalum këta kanë marrë edhe prej projekteve tjera të cilat nuk kanë arrit me u implementu. Besoj që ma kompetent për këtë këshin me qenë deputetet, qoftë ata të mbikëqyrës e financave publike, qoftë nga Komisioni për Bugjet dhe Financa, së sa unë, sepse ata kanë thirë Ministrin e Financave dhe të tjerë zyrtarë në raportime drejt për drejta, po gjendja qëndron kështu. Dhe thotë, ne duhet i parashikojmë shpenzimet shumë aherët. Ndërkohë që është vërtet që rastet e tilla të cilat po kërkojnë intervenime, si kur rasti asaj vajzës dhe tjera, janë me të vërtet me të ardhë keq edhe është e pa pranush me qysh na si shtet në rastet të tilla nuk mui me reagu. I cili është rast që shihet, priket, nuk mundet asësi me u trajtu brenda vendit, kërkohet një shumë financiare, aty nuk ka as hapsir për keq përdorim edhe as gjanë dhe me të vërtet ishtë dashë që na me e pas një fond dhe me reagu. Ju përmendit edhe vetë me herët që ne në fakt po mobilizohemi, kur po së murën njerës të cilët kanë pozita, na i kemi thonë sa herët që shteti nuk u zonë me i trajtu klasën politike ose zyrtarët publik ndryshe nga qytetarët të cilët i paguin taksa këti shteti, e zyrtarët publik i kanë këto privilegje pikërësht në bazurë. Përsërish, përpërarë se mu këthy të interpellanca dje dhe sot, po du më në halë të një deklarat e juja dhe të fenomeni i eksodit që pëndodhë njerës dhe që pëllargon për i venit. Tërthora zhe këmë po, dikon në spediku e këmë ledzu, një deklarat ju se dhe dhe ju i ka apliku për një visë pune? Po nuk kam thonë që ka apliku për visë pune, po dhe më thonë ashtu prit për një visë, tash ajo mund tjetë edhe visë turistike. Fenomeni i dalje, strive, unë nuk di pëse njerës dhe janë që ditë që një familjari, një deputeti mund të kërkoj kushte më të mira për me dalë jashtë. Njerëzve besoj që ajo asë nuk duhet me qenë teme diskutimit, është e vërtet. Jo, po flasëm për dere sa po deklaronë që kemi po në kuvend në salë, në skurur diskutu për këtë temë, deklaratat e deputetet që jenë pjesë e pushtetit, të thonë që njerëz po dalim i vizitojnë familjarët. Edhe nuk është e vërtet që këta njerëz po presin turma, po marim i zatë punës, ose një visi mundësi për njetë matë mirë. Përsa ta dëmonë është si sudi një familjarën deputetit, me pranu publik i shtimë, në thonë që po dhe bajem. Nuk pret në radhë edhe dy vjetë me marë vizë për ambasadës Gjermane për me shku me vizitu familjarë. E para është janë të pakta familjet në Kosovë të cilat e kanë luksin me shku edhe me bo vizita në Evropë. Njerës të po ikin sepse ju ka humë shpresa, ju e pa të valen e punësimeve të kësaj qeverie, ku derin në 4 antarë një familje hynën në punë. Na i kemi pa statistikat zyrtare, sot nëse shfletojmë statistikat e trustit pensional të kursimeve, ne i kemi 7.000 vetë, 7.000 me pak kontribut dhënës në trust. Dhe më thonë janë statistika zyrtare. Në vitin 2018 janë 7.000 me pak kontribut dhënës në trust. Që në kuptan 7.000 vendet e punës janë humbë. Prej vitit 2018? Prej, dhe më thonë, krahasimi në vit 2017-2018 është 7.000 vendet të punës me pak. Dhe ju keni pa mandej, ato janë raportu edhe në raportin e Bankës Botnore dhe i keni pa kategorikisht përfasus të qeveris duke i kundërshtu ato shifra. Gjendja nuk është as pak e mirë, nuk është mirë. Ju e këmë marë shamblin situatën e familjës juj. Keni thonë që dhe vla juj po pret një vizë. Unë e kam një vla jashtë i cili ka qenë ushtari u QK-s edhe sot jeton edhe vepran Zvicër. Sigurisht që si kur të kish pas kushtet mira, ai nuk kish me jetu atje, sepse të qenit ushtari u QK-s,
do më thonë nuk është let mandej nëse ke luftu për një vend me lanë venin edhe me kërku dikon një jetë matë mirë. Këta njerëz nuk po ikin prej të mirave. Tash edhe vlau i tjetër ka apliku për vizë, që shkin deklaru, apo? Po. Po largohet prej venit? Përkosisht. Përkosisht, që i bjen për kërkon një vend punës jashtë Kosove? Tani nuk mos tim detaje, se po besoj që çështjet familjare nuk kishë dashtë edhe me qenë teme debatit, po... Po besoj edhe ju keni familjar, sigurisht që keni dikon rrethin familjar e cili ka ikë. Jom të diskutu seriosisht edhe vetë, largimin vetë, hera pasë, në publikisht jom të diskutu edhe vetë seriosisht, largimin për këti vane. Po, kjo me thonë të drejten edhe diskutimin nga ona e medjave, po edhe plot gjana tjera, më ka bo për shtypje se pse njerës janë që ditë shumë. Po, na kemi qenë qeverin Mustafa, po nuk kemi punu për familje tona, na kemi punu për shtetin. Po ja akuzojnë, po pojnë që dhe se këni lojnë, his bashkë letë, këni punësu njerës në përborë, këni punësu njerës... Jo, une po besoj që ata që kanë punësu edhe ata që kanë rahatu familjarë, nuk i kanë familjet jashtë. Bile, pe kanë fështirë me besu që dikush po ikë për pushtë e matë mira, po menoj e kanë shumë problemë. Na, natyrisht që ka pas punësime dhe në atë ku, po jo në shkallën, qëfare janë sot. Tash, une nuk mëj me garantu për shembol për komplet klasën politike dhe për komplet qeverin, po besoj që punësimet e tila kanë qenë në numra. Tash, kur nëse flitet për emrime politike, si kur për shembol kur një bërë caktu me emran qeveria ose diçka tjetër, i kemi emru konform ligjit, po në rastet e tila është e pamundshme gati që të, dhe më thanë, të jesh apolitik, sepse t'imponohet, i bindë gjitha partit për fajsus të tyre politike dhe ju nuk mundeni natyresht. Mirë po ka pas raste kur na kem marrë eksperta. Për shambull, në qofë se marrëm agencionin Kiesa, është punësu Besian Mustafa, në atë kohën kam qenë ministre, po besani që Besiani ka qenë maj mirë në ndër të gjithë të intervistuarit dhe ka bani punë shumë të mirë. Ndërkohë që me largimin e sekretarës, unë ka marrë nga një ministri tjetër një zyrtar ligjor, i cili asnjëherë nuk ka pas lidhje politike me LDK-n, mirë po e ka kryu një punë shkelqyshëm, edhe kemi pas një bashkëpunim tepër korrekt. Ato e ka marrë si rekomandim prej një miku i cili është gjithashtu pjesë e institucioneve dhe është shumë kredibil, edhe as zoti Mustafa dhe as kush nuk ka pas kundërshtime. Dhe më thanë, çështja e zyrtarëve ligjor ka qenë çështje e profesionit. Ndërkohë që nuk ka pas punësime të tilla, na nuk kemi pas, na kemi rrit 40.000 vende të punës. Dhe me të vërtetë, nëse krahasojmë tash këtë periudhë me atë, gjithë indikatorët, na nuk kemi mujt për 2 vite e 7 muaj në kushtet në të cilat kemi punu, që njerëz me vrejt dalimin ka të hecin rrugës, mirë po gjithë indikatorët kanë qenë pozitiv, gjithë indikatorët. Atë profesorish punojnë mësët edhe të seansa edhe të debatis që ke për rrit, të rritin e pagës minimalin në sektorin privat. U propozume si 300 euro, ka lejtë si propozime e të me pa atë dhe rezoluta, po kam qësh formën që shkini mja propozume si verisë dhe mendimin për këtë pagë. Cëllat jenë zhasat edhe sa mund të me shëndru sektori publik privat rritës soj pagi minimali për 300 euro. Për dhe resa këni të folës edhe për problemet cëllat janë edhe për investimin këtë dhenë ku kërkohet 10%, nësë përdu me monal me pyjtë kush për kërkohet këtë 10%, po këtë 10% nësë kjellet tashë në 19 vjetë. Kemi pas dëshmi publike të biznesmenës që vinë prej diasporës, firmave kredibilis që janë ndërkantarë që kanë deklaru, po kemi anë të Kosovë, kemi dasht me investu, na i kanë ngërku 10%, na i kanë ngërku 20%, na i kanë ngërku 50% aksioneve. Sa mundet me bala pasu, sa mundet me shty, me quk, me marë këtë barë sektori privat në Kosovë. Të ditë që po bala pasu, në edhe me 100.000 krizat që i kanë, ju fatë për 2017, 2018, 2017, 7.000 kontribus ma pak. Tani, ne si lidhje demokratike, jemi partijë qendrës e djathë dhe si të tilë, nuk preferojmë shumë ndërhyrje në shtetit në sektorin privat. Normalisht që shtetit duhet jetë aty për të ofru kushtet e nevojshme për operimin e sektorit privat. Mirë po duhet me pas se pse sektori privat sot gjindit në gjendjen në të cilën gjindit dhe duhet me pas se pse kushtet e punëtorëve në sektorin privat janë të tila. Na e dim që qysh në vitin 2010, gjatë fushatës elektorale, kur PDK-ja rriti paga 30%, kuhen kur rritja ekonomike ishte 1%, atëherë ju bo dami maj madh i mëndshëm sektorit privat. Janë dikon rrët 280.000 punëtorë, nëse nuk gabaj,
të punësuar në sektorin privat, të cilët paguajnë taksa për dikon rreth 83.000 zyrtarë të cilët punojnë në sektorin publik. Diferenca në mes të pagës në sektorin publik edhe privat ka ekzistu gjithmonë, mirë po ajo ka shku duke u thëllu në vazhdimësi. Mas vendimit rritën e fundit që ka ndohë edhe qeveri. Sot faktikisht ende pa fillu implementimi rritjes se fundit, po mënoj nëse flasim për ligjin e pagave se kabinetit qeveritar, këshiltarve, mandej sektorit të drejtësis ju kanë rrit më herët edhe ato rritje janë efektive, po sot nëse shohim paga në sektorin publik, është 35% me e lartë se sa paga në sektorin privat. Besoni që në një vend me ekonomi të tregut, kjo nuk ndodhë, absolutisht nuk ndodhë. Nëse cilin vend me ekonomi të tregut, sektori privat është shumë atraktiv se sa sektori publik. Dhe kjo është anomali. Në kohën kër janë rritë pagat, përveç që këto paga janë pagu me taksat e atyre që punojnë në sektorin privat dhe me taksën në fitim të ndërmarsëve, në përgjësi, shteti ka godit edhe në një formë tjetër, sepse komplet fuqia punëtore kualitative ka ikë në sektorin publik edhe ju e dini sot, të më thonë qoftë në për televizion, qoftë ku do që jeni, nëse gjani vendi konë me shku edhe me punu në ministri, ku përgjësia është barazi me zero, ku nuk kërkuhet punë shumë e tjera, atjera dhe ka beneficionet të ndryshme, të gjithë ikën. Të më thonë, i ka shkaktu një konkurent shumë të madhë, në fushën e rekrutimit të resursit human, që është resursi ma i rëndësishëm, do të thësha sot, për me përparu një biznes. Ne gjithashtu e kemi bo të pa konkurushëm vendin për investitor të huj. Pse, në qëfar aspektit, të vetëm të kërkimi i palit, përsigjës? Sepse, korupcioni po se po, mirë po me qenë se fuqia punëtore ma kualitative, ata që kanë mujtë me dëpërtu për pas këtyre që janë përmes nepotizmit, janë akomodu atje. Na kemi lanë njëri një të tërë duke mos u specializu në fushat ndryshme. Sot, resursi ma i rëndësishem që i tërheq investimet e huja është fuqia punëtore kualitative. Duke qenë kështu, na dhe nuk kemi investu asë në arsim dhe asë në shkollim profesional. Shkolla e korupcionit dhe bizneset e lidhura, oligarket e lidhur me pushtetin, e kanë deformu tregun. Sot në treg nuk ka konkurencë të drejtë. Qka i bën kompanit private të vogla, të cilat nuk kanë asni lidhje me pushtetin, me përdor metodat ma jo konvencionale, për me ardhë dritën e fitim dhe me mbizotru në treg. Ju e dini që kompanit e konsolidume, ato janë qëndrojnë mirë dhe me pagat, mirë po është numër te për i madhin, ndërmarive të vogla dhe të mesme, të cilat mezi jetojnë në tregun Kosovar për shkak se është një kompani e madhe atje, e cila në një farforme mbanë 50%, 70%, 90% të tregut. Edhe tash këtat vezhlit duhet me konkuru me ate, i cili për shambull në një komplet. Qa kjo monopole, ka lidhje forta politike? Absolutisht. Unë për ju përmend për shambull, edhe sot gjithashtu e patem në interpelancë, të rasti i privatizimit e distribucionit, Kosova ka kriju një monopol, ka kriju një monopol. Sot na i kemi 7 furnizus të licensum edhe vetëm njeri për i tyre, vetëm Kecsi, Kesko, është funksionale. 6 të tjerë rrinë, sepse asë nuk mujnë me blerë rrymë dhe asë nuk mujnë me shitë rrymë. Për shkak të një kontrate monstruose që qeveria e kalume, po e dim për cilën, dhe më thanë para qeveris tonë, e ka shitë distribucionin. Ne kontratat e tila kemi mjaftushëm, tani nivelli i lartë i korupcionit në një farë forme, imaginoni, unë sot përmenda, për shambull, 10% që në thate dhe jo, disa u që ditën se ku qenë ka këtë 10%, shpo nuk di, kjo është sekret publik, me cilin do që folë që merë punë nga shteti, ata të regojnë. Me cilin do që folë që merë punë nga shteti, të regojnë për 10%? Qëka është 10%? Cëla shumë është? Shuma totalet e ndërët që fiton, apo shuma në fitim e 10%? Tani dhe më thonu në detajet nuk i di, sepse nuk kam qenë asë njerë pjesë aty në proceseve, po në qofë se një kompani pagun 10% për me marë një të ndërë ku i mgellet fitimi. Zakonisht në ekonomi, një ekonomi paka shumë stabile. Ose ku është kualiteti që mundet me ofrumar? 10%, po dhe më thonu, ose ka me deformu kualitetin, ose do thëtë, ose ka me deformu kualitetin, ose ka me e pagu pëntorët ashtë ullët, sa që ata
mezi do më thonë sigurojnë eksistencën e tyre. Po prapë se prapë kurriz të shtetëtarët pa nuk edhe përqindshi ose në kualitet ose në pagën e punëtorëve që dikun punë. Na i kemi pa për shembull rrugët e asfaltuara ku bin bari pas disa ditëve, aty kualiteti ka shku dikun tjetër. Në vend se të shkojnë në kualitetin e rrugës, kualiteti është dikun në xhepin e ministrit. Në tash çore, nuk unë nuk më me akuzoj ministra me fjalë, mirë po një gjë duhet ta dim. Nëse kem një kryeministër i cili është pak i korruptuar, ministrat mund të qenë shumë të korruptuar. Nëse e ke një ministër i cili është pak i korruptuar, zyrtarët i kanë shumë të korruptuar. Mirë po, nëse kryeministri është i pak korruptuar, gjasat janë më të vogla që ministrat më guxuar me u korruptuar dhe e njëjta vlen për zyrtarët. Kur ministri nuk merr, nuk mundet me eliminu korrupsionin të krejt zyrtarët, po besojmë që ata janë shumë atë kujdesshëm dhe këtë e them, domethënë nga përvoja personale. Përsërisht për fund këtë, kemi marrë gati të minutat e fundit. Si vlerëson iniciativën e Serbisë Kosovës kur masivisht zbulojmë se kompania e famshme e Volkswagenit po don me investu në Serbi me Bart, me hapën e fabrikën e re në Serbi të njëjtën kohë për mes së Kosovës të më japin një ofertë serioze. So serioze iniciative tillë, tu e di që thitja investime në ndodha tokë aty për aty me kompani të caktuar, po krimin i klime të sigurt për të bërë me biznesin këtë vend, largimi këtij të përqindshit, largimi kërkesave të tallit, largimi i shumë çështjeve zonave tjera që ndikojnë drejt për drejt ose të forazi në bëmi biznesin këtë vend. Varet komplet se për çfarë oferte po mendojnë. Nëse tash nuk e di, domethënë, nuk mund, po unë besoj që investitorët nuk është që kanë mungu Kosovë pse ju ka mungu thirrja për me investu. Ju e përmendët rastet e diasporës. Ne kemi me plot raste kur kompani tepër prestigjioze të bashkëdhëtarëve tanë, si që janë për shembul vlazrit Vica, që janë në Gjermani, kanë me mira punëtorë. Ata kanë përvojen ku kanë privatizu diçka dhe kur s'kanë mujtë me egzu pronën e tyre. Kemë të tjerë si ekologu, për shembul, që kur se ka marrë lene e ndërtimit në komunën e Prishtinës, ka pagu në fakt, ma herët 3 milion e gjysë, po dhe thot, edhe sot e kësaj dite, për shkak të pengesave dhe procedurave tjera, nuk ka mujtë me fillu ndërtimin e saj. Dhe plot rastet tjera, unë besoj që gjitha këto storje dihen dhe shpërndahen. Percepcioni për korupcionin nga Transparency International, për përkëtsimi i klimës e biznesit në Kosovë, situata shumë fragile politike në Kosovë, i largon investitor të huaj. Investitori i huaj para zgjithash dëshiron siguri me pas në atë vend, edhe dëshiron me pas parashikueshmëri të politikave ekonomike. Na nuk mujmë ndru një investitor nëse ju ndroni çdo 3 muaj politikat fiskale, ai nuk vjen, sepse ai don me ditë që kjo çka i premtohet ka me qëndru aty për një kohë të gjatë. Na kemi pa, për shembull, e kemi pa rastin kur një këshilltar i kryeministrit qeveria e merr vendimin për kompaninë e këshilltarit të kryeministrit për me ndryshu metodën e kalkulimit të akcizës në duhan. Edhe çka tash me plot kompani që janë përfaqësues të kompanive ndërkombëtare. Janë përfaqësues, nuk e kemi, domethënë na nuk e kemi, nuk po prodhohet duhan në Kosovë, nuk po prodhohet duhan në Gjilan. Vetëm se për një kompani vendore, e cila ka rastisja të këshilltarit të kryeministrit, tash akciza po kalkulohet ndryshe, çysh do me ftu investitorët. Edhe në këtë rast edhe Volkswageni, veç për këtë rast në qofë se merë vesh, unë sigurisht që ka me u tërheke. Sigurisht që merë vesh, se unë i kam pa letrat edhe vretjet e zyres e bejës të apostolovës, e cila thotë mëse bëni këtë, edhe në qofë se e bëni jeni duke shkel marveshjen e stabilizim asocimit. Këta janë indikatorët. Nuk ju ka mungu thirja, besom një qasë njëherë nuk ju ka mungu thirja aty në për me ardhë me investu në Kosovë. Po na duhet me kriju storje të suksesit, duhet me punu shumë në implementim të ligjit edhe në luftim të korrupsionit që me pas investitor të huaj. Fillimisht kishin ardhë bashkëdhëtarë tonë, unë kam kontakte shkëlqyshme me rrjetin e bizneseve dhe kisha sa kam qenë ministre, na kemi kompani që nuk muj me imaginu sa të sukseshme janë në diaspor. Edhe disa prej tyre kanë investu, janë shumë zhgënjyme të tjerat, asë nuk provojnë, sepse i dëgjojnë eksperiencat e të tjerëve. Përsërisht, zë krasim i pas të emision, faleminderit shumë për kohën e konsiderat. Faleminderit për juve. Patriota, kjo është dekreta për këtë emisionit për këtë natë, na shihemi prapë nesër, themin termin në vjetër, prej orës 10:00 deri nesër, shumë mirë, ndërmjet mira, e shihemi nesër.